كندور بالي كنقول لا تدوز ليا ما تولي ليا باقي كندور مورنينغ سو دبي مي بريغنسي تيست بروفاي باراسيتي كوم بوشيما هذا صدنا غدا دونيسم دونك صد ما زيد دونيسم تو اتاش نيزا دي جاش تشور شيتشي ليت هوب Je vais prendre 2 minutes. Comme l'indécis, tu dois être négative. Nous qui dit amusant la campagne à Boyo, donc ça compose des sorts. Si l'eau de Gaudra a pas de perceive. Ou en cas de chimique de Jimmy de Diolit, il y a une confuse. Si la micro-ondes. Kështu shosh, ala nuk është qartë, por deri tani duket se nuk jam pregnant, por shpresim sot mushet komplet. Nuk e di pse kom vit. Këtë jam mush, komplet ju rije këtu, po kjo kom vit. Musha asaj për ishën. Ok, po presa 2 minuta të shos, nëse nuk bën. Po përdori një elektronik. Kam kjo që është elektronik. Edhe shpesoj me punojnë. Shtu mush. Këta shpje. Kur kam morë versi jam shtetë sol me arlen, kam pas përdori një shtu testi elektronik. I kam pas përvu dë, që vinë paket. Edhe nuk po të shpres, po ndorë, kur i erda një dit që e bona një të tjilë, u të këto dukte vetëm një vi shumë e vogli, shumë e hullë, nuk nësër me po. Edhe, po ke i thonë, belasi i edhe. Ne e së më kërë qëva, e bora disë në djetëve, që nga që e kisha dhe në dhe hajtë për bëje. Këjtë e që e të marrë me ullëm dhe valë, edhe i presë me dalë, kërë e të pregnet një të, osët. E për titën a jeme. Për ne e se kam filmua të si gjo se... Pse për i qërë? Por që... Nuk e di sa të mdojnë se e më rafenit. Zakonisht kur më kanë dojnë tjeset e tjera not pregnant, jam mërësitë dhe kam qo, edhe pse që qërë zotët me arlën. Është të zënjë lako hitës shumë mirë me jërën e porë, po dosha me bëj shumë shpesh, shumë shpejto, nuk i lesha ditë të mënë, sepse nuk mund për i shumë. Por që qashë, kurse me këtë rastit dhe që dalim nuk të qajë, se që që rezultit e kam një. Ah, not pregnant. Okej. It's not pregnant. Okej, se dhe është data 26, si që thash, edhe e provova dhe pësi ishte heret, për e provova vëtëm për një, edhe pëse jam të shku me pushime, surprise, por që, edhe pëse ka bo bidit linjen sët, edhe dhe që ka bo bidit linjen sët, thash, po t'ishte pregnant, doja bosh allurat, tesh dhe të apërvojmë prep me një kurët për ditë linje të arlës, kështu që po kësha të herë, të bëjmë arlës të ratë. Anyway, të duja për hedhëm kosh, edhe na shkina të prova tjetër, apo të në dita tjetër kur të provoj, dhe që atje. So, bye! Hi njërës! I da të apërvoj një të shtatë zënije, në rrështë ashtë pak shpejt, nuk është se kam posë në ishaj, përve se kam posë përzime, po në zakonisht shuhëm për tip që kam përzivje. Ta shuhim boshkë, ashtë asashtu. Dytë, teste një përnë, hajde, hajde. Kam pletor në felek teste në butë, gënë që me posë për një përnë. Shpyrë dhe të mërë.
Edhe duhet me lën 5 minuta. Zakonisht ka rrobë 5 minuta, por na ka dhënë 5 minuta la shohim. Për shumë mundësi nuk do të jetë, por ta provoj. Këtë video ta shihni kur do që të metem 7. Nuk po ndoci me Arlën, me Arlën kanal direkt. Me këtë dytin. Po provoj qeshor, korrekt goshti, treti mund që përprovoj. Por që nuk mërzitem, se normalisht kam Arlën, që me paken këtë fëmijë e parë do isha të men. Nuk imaginoj ata nona që e kojnë për hertë parë, edhe kojnë vujt, edhe s'kojnë mujt, nuk tala nuk mundin. Inshallah Zoti i bekon të tonë, në fëmijë se nuk ka gjitha ma të bukën këtë botë. Por që nuk ka stres, nuk ka mërzi, nuk ka... Sot më të përvojtë, po shme një të pasin. Kaq. Ka dalë vetëm cëja. Që që i bje që t'jetë negativ. Du t'me kenë 5 minuta, por nuk bëse, se do ishte kenë me umush këto komplet. Që që nuk më dëmenje, se sa da që t'ala. Në gjithës si po ala këto, por nuk më dëmenje, se ba dhe. See you next month, then. Okay, baby dit, nuk do në me ardhë. Fine! Nështë të dhëtë me marrë vitamina. Ale në me ardhë nësë ka marrë asistent, po. Yes, dhëtë me ne me marrë disa vitamina. Që qihemi, bye! Hi, njerës! Sot është data 19 shtatar. Edhe është mujë që shërë kërri kështë, ata është mujë i 4 që dhe provoj. Edhe... Periodat e fundit i kam pas me 24 gusht, so bese që a shkua tamën. Okej, bona. E të thotit dhe për 3 minuta për me lezu, po këto e redi lezuhet. Që është... Vetëm një di. Unë pala këtë edhe 3 minuta për që... Besoj që nuk ka lidhe, se zakonisht e lidhe. Shtu pra. Ka që ishte. Shihena, shpresoj që shina prap këtë muj, po su pa me prap këtë muj, të shina prap mujin tjetër. Bye! Morning, njerës. Na jena po e bosh me 18 shtatar. Sot është data 21, edhe sot është dita që është dish, me morë periudat, që po e bojmë edhe një test. Testin e kam këtu. Edhe... Si që po shihet prap. Vetëm një vi. Për e letës më kënor. Herë në. Në shta në që regullime. Në shta do të me bëjë teste elektronike. Se... Herë në. Anyway. Shihemi prapë. Bye. Hi, njërës. Unë në lash për negativ, por, look, është një visi e të bejt, edhe, anë në mune me besu. Tu më shkujta shme ble një test elektronik. E no, nuk mune me besu. E njoj të gjom ka nëllë dhe me Arlën. Po kja e duke të mën. Aja ka kene dhe ma e zbet. Dhe thosh që nuk jam njës më në dhe kur e bana dojnë pregnant. Se jam të shku me ble dhe një tjetër elektronik. Ka nëllë pak a shumë njën e për ju si me Arlën. Kur e ka morë vesh për Arlën, pa kënë të ata 8-10 të tërë. Sot është do të 21 të tërë, diku të 2-3 javë. E kënë, po shkoj e bleni të të elektronik. Nëse jam, jam pa jetit kur t'in shpi. E kënë. Diku, plim, një test elektronik bashkë. Unë erdhe për i Teskos edhe kam blekët, jam të e bo, edhe si që shifni ashtu
e përgatit, është elektroniku, po tregon se çfarë bleva. I sholam del taman se kishna disa probleme aty në banjo. Për me ja, kam një kuti këtu të shtëpia dhe për me ja bo surprizën jetit, kam ble kët. Jo këtë dija është vajza djallë, po dhe qosa është vajzë, se kja pak ma shumë për djemë, po dhe qosa është vajzë, ja veshim se është një gjiru gjerë, edhe ka të shkru me këtu që daddy is my best friend, që do babi është shokje më e mirë. Edhe kam dhe këta dy lullet që kam disa ide për da me jatë soptu, da me hikë petale, da me shkutu dhe me zbukurua këtin majna. Mundova shumë me gjithë një kartolin që është vetëm për fmi, kështu, po ishin ose baby boy ose baby girl. Asni si shte, si me thonë, po gjeni, vetëm që gjitha i kë, që është congrats, hishtë unë e do mi shku dhe fjallë të kja këtu. E thjesht, edhe normal që s'mujta me nejt, po ja ble edhe Arlos disa pizza kështë të butë këtë, të butë të për shpi. Edhe, yes njerës, ka dalë pregnant, edhe ashtu mu shprap, se duket ka me dalë, po ka me dalë edhe ose 1, 2, 2, 3 ose 3 plus, edhe po thjesht, po, shkrimi ka dalë i herë, ta shpo presim edhe qëfar numra shpë dalën, besa se du dalën kja 1, 2, a 2-3, nuk e di. Anyway, si mas aplikacioni që shkarkova, sot jam 28 ditëshe, 4 javë, edhe due day, ditën e linjes e kam me 30 maj, po që normal kur bashkë kontrolet, atë jetë e klinikat edhe të dzirën edhe ma të matë. Kja ka fillu edhe ashtë ba ma e dukshme, edhe po, tash kam diteste, edhe jam e sigurt, edhe jam gati mja treguitit. Ora është 10 e nades, edhe dërsa të vinë jeti 6 të hati shumë kohë, zdisit të da maj, por të mundohem të adzo vetën të ba punë, të marrë me ardhë në kështu, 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 kështu. Yes, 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 pas po shkoj bëj gati kutin, edhe kur të bëj gati kutin, ju të regaj se si duket, edhe normalisht ju të regaj edhe e reagimin e jeti kutin. Okej, 2-3, gjithirin 3 jo, ose nuk e dim duke se si është kjo, që është dhe dhe në tre. For... Okay, week since conception show has... Okay, dita që është është konceptu, është dhe tre javë dhe është... Besoj se ma se e sakë. Të një e përshkebe ku t'ingati.